Banorët e fshatit Rezall nga komuna e Skënderajit tash një kohë të gjatë po përballen me problemin e kanalizimit. Ujërat e zeza përveç që dalin mbi rrugë, shumë herë kanë sjell edhe pak kënaqësi. Lidhur me këtë, ishe prori u QK-s Miti Hoxha thot se po qëndron ndërmjet dy kanaleve me ujëra të zezë dhe se janë 8 familje të cilat kanë mbetur pa u kyçur nga komuna. Sipas tij, këto probleme kanë qenë që nga pas lufta, ku ishte bërë ndërtimi kanalizimit për të gjithë fshatin. Ju edhe vetë pishini, jam në mjetë dy kanale të ujëra të zezë. Shumë problem i madhë. Dritarës mund kur me hapë, pej era, pej tanë të këshijau, kanalizimi u bo. Na jena me 7 shtëpi, pa u kyqë, së da ditë këmë bërë kërkesë disa herë në komune. A i thotë se e ka të pamundur nga se i duhet çdo ditë që të sjelluj nga Skënderaj për në shtëpinë e ti. Ankesën më të madhe e ka gjatë sezonës së verës, sepse është e pamundur që të hapën dritarët nga erat të cilat këndërmojnë. Na pengojnë shumë, pishin i kam 2000 vegjel, na pengojnë qdo gjë, e kam pusin e kum hapë 1500 euro, më ka kushtu, zgudzoj, mi përdojrë, uër për me pi uj, më duhet me bajt 5 kanalajt uj. Para disa kohë, ai shton se një komision nga komuna Skënderajit kishte dalu për të parë nga afër gjendjen, për të cilën ishin ankuar me kërkesë shkrimi, por se ende nuk ka ndonjë finalizim të duhur. Pa e unë kum bëz disa herë me shkrim të komunës Skënderajit, nuk kum ka kthy kur gjanë, herën e funit para një vit e gjysë ma ka kthy një me shkrim diçka, ka thonë si do të këshyrum edhe u dalë një komision me këshyrë, së da ditë më kështë që s'ka qenë, iqë fara s'kështë s'ma ka hapë dherën. Lidhur me këtë, televizioni DTV ka kontaktuar me drejtorishën e urbanizimit në komunën e Skënderajit, Sania Ameti, kushtoj se në fshatin Rezall, kanalizimi është punuar në të cilin ka qeni përfshirë, gypi kryesor. Dërsa kyqet janë të parapara me projektin kyqet në kanalizimin fekal Rezall Polac, i cili është në procedur të tenderimet. Ka thënë Sania Ameti në një përgjigje për DTV. Ato çfarë po kërkojnë banorët e kësaj lagje, është të kenë një përfundim të duhur, për arsye se është e pamundur të jetohet në një hapësirë të tillë.